Allah ti drgo ve nogi, aj ka qenë soli pav. Firi natër, firi ditër, popullin jo besimtar. Allah ti drgo ve nogi, aj ka qenë soli pav. Firi natër, firi ditër, popullin jo besimtar. Allah pejgamber dërgove, ko paskove mira e, por pej tyre ti dhe adove, ullun azmin me shumë ler, shumë na bonen der. Por pej tyre ti dhe adove, ullun azmin me shumë ler, shumë na bonen der. Baba i gjithë pejgamberve, ishe ti Khalilullah. O i madhi Ibrahim, ja imam el-Hunefe. Baba i gjithë pejgamberve, ishe ti Khalilullah. O imadi Ibrahim, ya imam el-Hunefe. Allah peygamber dërgove, ku paskove mirake, por pej tyre ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Por pej tyre ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Për ty Zoti hapi detin, të lartësoja Musa, drejt për drejt Allahut foli në kodrën turi Sina. Për ti Zoti hapi deti, të lartësoja Musa, drejt për drejt Allahut foli në kodrën turi Sina. Allah pejgamber dërgove, ku paskohe mira dhe, por pe tyre ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Por pe tyre ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Ja Isa ti në dje pole, lindja jo të mrekulli, Allahu të mësoj gajbin, Injilin të shpalli. Ja Isa ti në dje pole, lindja jo të mrekulli, Allahu të mësoj gajbin, Injilin të shpalli ti. Allah pejgamber dërgove, ku paskove mira he, por pe tyre ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Por pe tyre ti dalove, ullun azmin me shumë vler, shumë na bonen der. Kush roket në dyrë të gjenneti, ja se i dhe lëmbia, ti e hule pejgamberve, ja Muhammed Mustafa. Allahu në porositi, të dërgon ty salavat, a i ty ta dha kjo therin, e të nderoj me shepat.
Allah peygamberdir göre, kopas kol hem ilahem, por peytüre tida doğru, uyu nazmin ve şumdir, şumna bonundir. Por peytüre tida doğru, uyu nazmin ve şumdir,